Ishte 17 maj 2017, dita kur Edi Rama dhe Lulzim Basha për shumë orë mbyllën në kryesinë e kuvendit. E dolën në orët e pare të së nesërmes me një marveshje e cila mbyllte çadrën e opozitës dhe jepte asaj disa ministri kyçe dhe mundësinë e kontrollit të procesit zgjedhor. Por sot, një vit më pas, cili është bilanci i këtyre 365 ditëve? Ishin 20 pikat e famshme të formulës me Kalliste, që ishin bazoheshin në dy pika themelore, pra mbyllja e çadrës dhe përfshirja e opozitës në zgjedhje. Përveç këtyre ishte edhe një pikë e tretë, pika e tretë që ishte rivendosja e stabilitetit politik në vend. Se i përket dy pikave të para, ose dy çështjeve të para, unë them që ajo si marrëveshje i arriti qëllimit, ndërsa nëse do ta shikojmë nga ky këndvështrim tjetër, pra nga çështja e tretë, rivendosja apo rikthimi i stabilitetit politik, them qartësisht që ajo ka dështuar, ne nuk kemi arritur atë çfarë pretendoi të paktën në 17 maj në një vitin parë. Marrëveshja nuk ekziston më. Nëse unë do të duhet përgjigjesha shkurt, marrëveshja ushtri vetëm në hapësirën e fushatës elektorale. Përsa i përket më pas, pastaj raportit mes Ramës dhe Bashës mbas shtatorit, kur Basha hyri dhe në parlament për herë të parë, ai është një raport dukshëm i acaruar. Është një raport i cili influencohet rënd nga peripecit që ka qeverisja mandati i dytë i Ramës, por edhe agenda e varfër dhe mungesa një përkraje popullore e opozitës. Por skena politike një vit më pas duket se është sërish e tensionuar dhe palet janë shumë larg me njëra tjetrën. E shikoj absolutisht pamundur një rikthim në shinat e qetësisë institucionale, të dialektikës normale politike, sepse ngjarjet janë të tilla, precipitimi i ngjarjeve është të tilla, që nuk parathot, nuk parashë një rikthim në normalitet politik në vend. Goditja e xhafës është goditja e halkës më të fortë të zinxhirit dhe është e mirë menduar, por ngjelet për të provuar. Ky është problemi. Prova zjarrit tashmë është ekspertiza që po bën prokuroria. Unë besoj se mbas përgjigjes prokurorisë, Shqipëria politike nuk do të jetë më e një llojit. Do të kemi një ndryshim të madh, në të mirë ose në të keqe të njërës nga dy partitë më dha.